të mënyrën time jam munduar gjithmonë të gjej gjën e bukur të e qëna në vëndin tim. Që kjo ishte një zbulim që ne diskutuam para pak ditësh, që ishte një gjë për mua dhe këtë ja uroj shumë të hikurve që të kthehen. Ndoshta, sigurisht ata që bëjnë familje, fëmijë, ende këtej jashtë, e kanë shumë të vështirë ta bëjnë këtë që kanë bërë unë. Por kthimi në vendin tënd që e ka një unë zbulova në vitin e parë që ka një ishte një ndjesie pa që nuk e dija që ekzistonte. Ndërkohë ti tani akomodon të huajt që vijnë këtu apo shqiptarët që duan të kthehen? Faktikisht si synim do jetë shqiptarë që duan të kthehen. Kjo është synimi i jetës time, mund të bëhet kjo. E kam është në por tani në tani më mendjes time. Tani ti naturalizon të huaj në Shqipëri. Për momentin unë po i përgjigjem një kërkese që ka tek të huajt që po vinë në Shqipëri, por lën vendet e tyre, shumica e tyre amerikan, meqense unë jam anglisht folëse dhe gjindem më shpejt me ta, po vinë në Shqipëri të jetojnë në Shqipëri të shfrytëzojnë situatën në sensin e mirë të fjalës, ku kosto jetesës është më lirë, vendi është shumë i bukur, koha është fantastike, kemi shumë pozitive klima, po. Normalisht ta vinë pasaj me një biznes, me një punësim që është nuk varë nga Shqipëria. Janë në përgjithësi mosha dhe vjelin më të mirën që ka vendi për të fruar. Janë mosha, le të themi, mosha e dytë, mosha e tretë, janë të rinjë. Është një mikë si gjithë moshave. Atëherë, në 10 vitet e fundit, si që me mund të keni vënë re dhe juve, si që kam vënë re dhe unë, është kjo lëvizja nomads. Njerëzit janë shkëputur nga ato rënjët e veta, duke lënë vështirësit e vëndit vetë, sepse jo vetëm Shqipëria ka hasur vështirësi. Dhe këtë fillojmë, dhe gjithmonë themë, nuk kemi vuajtur vetëm ne, nuk jemi ne asë parat, asë fundit. Pa tjetër që kemi vuajtur, po ka dhe gjithësësi, edhe njerëzit që jetojnë në Amerikë, apo në Kanada, kanë pa kënajsi, apo në Hollandë, unë i takoj për ditë të njerëz. Ta janë pionerët që po lënë rehatin e këtyre vëndve, rehatin në thonjësa, kanë kuptuar lojën e sistemit në ato vënde, dhe po kërkoj një farë lirie, që faktikisht gjindet në Shqipëri, në Shqipërin tonë, të rëmuishme. Kaotike, mungoj një që këtjarë shqip mua, kështu që prandaj marë pauzë. Kështu që unë këtë po bëjë, mi fjallë kjo doli si një nevojë, du nga një hobi, themi, në me shokë me friends në Facebook, tani është këthyër në është këthyër në një pun të vogër, si shtemun. Unë priova një pun për veten time dhe kolegën time, Sonilën, dhe kemi dhe një vajzë të vogër që në ndimo me Instagramin e me grafikën dy vajza, Bruna dhe Niki. Kështu që ne, katër gocat, quku-quku bëjmë pak pun bashkë.